Ky është momenti kur Admir Bajri, djali i xhaxhait të njërit prej të fortëve të Shkodrës, Behar Bajrit, është qelluar me automatik në lagjen Dobraç në Shkodër. Sulmi me armë i cili ndodhi mbrëmjen e së mërkurës, duket se lidhet me hasmëritë dhe konfliktet e lindura mes grupeve kriminale në qytetin e Shkodrës. Ora News ka publikuar ekskluzivisht foton nga kamerat e sigurisë ku shfaqet momenti i goditjes me armë ndaj 38 vjeçarit, i cili ishte duke udhëtuar me një Benz tip ML së bashku me nënën e tij. Automjeti i autorëve me targa AA066PZ, i cili rezulton i vjedhur për para 2 vjetësh në Tiranë, shihet teksa kalon paralel me makinën ku udhëtonte Admir Bajri. Pandaluar asnjë çast nga dera e pasme e automjetit Mercedes-Benz, një person ka ulur xhamin, ka nxjerrë prej andej grykën e automatikut, duke qelluar disa herë drejt objektivit. Sipas burimeve të policisë kriminale, 6 plumba kanë prekur në pjesë të ndryshme të trupit Admir Bajrin, ndërsa është plagosur lehtë nëna e tij. Aktualisht, 38 vjeçari Bajri është nën trajtim mjekësor, ndërsa sipas mjekëve, gjendja e tij është normalizuar. Kamerat e sigurisë kanë ndihmuar policinë dhe prokurorinë e Shkodrës të krijojnë dinamikën e plotë se si ka ndodhur krimi, por deri më tani nga këto filmime nuk janë siguruar profilet e identifikimit të autorëve të krimit. Autorët janë larguar me shpejtësi nga vendngjarja, duke shkuar drejt një karburanti ku edhe kanë braktisur mjetin, pikërisht në vendin që shihet në foto. Ende nuk dihen arsyet se pse autorët kanë braktisur makinën e përdorur në krim në ambientet e një biznesi që monitorohet nga kamerat. Dyshohet se në pikën e karburantit, personat mund të blinin benzinë me qëllim djegjen e makinës në një vend tjetër, por kjo, deri në këtë fazë të hetimit, mbetet një hipotezë. Sipas dëshmitarve, 3 persona kanë zbritur nga makina dhe janë larguar më këmbë, duke lënë mjetin pikërisht në vendin ku policia ka shkuar dhe e ka sekuestruar. Blutë e Shkodrës aktualisht janë duke analizuar filmimet e kamerave, si dhe disa gjurmë gishtash të mbetura brenda në makinë. Hetimi për këtë atentat është në fazat e para dhe ende nuk ka një person të dyshuar apo të arrestuar.